E trishtë, pas dy javësh kërkime, gjendën trupat e pajetë të dy voglushve që i rëmbeu rrjedha e ujit. Pas dy javësh kërkime janë gjetur trupat e pajetë të Ruben dhe Izan Matias Kalatagjojt, përkatësisht 35 vjeç. Trupat u gjetën afro 10 km nga shtëpia tyre në Torrent, një periferi e qytetit të Valencias ku humbën përgjatë përmbytjes së vendit nga fundi i tetorit. Si që janë raportuar baba i tyre, emrit të cilit nuk bëhet i ditur, u përpoq t'i mbante në krah, por ata janë rrëmbyer nga rrjedha e ujit.